Policia britanike po përgatitet për trazira të reja për shkak të njoftimit për mbajtjen e 30 protestave të reja në Angli nga mbështetësit e ekstremit të djathtë. Britania po përballet me një val të madhe të dhunës që shpërtheu javën e kaluar pasi tre vajza u vranë gjatë një sulmi me thikë në veri perëndim të Britanisë. Autoritetet kanë nisur hetimin për zbardhjen e ngjarjeve dhe kanë bërë thirrje që të mos keq informohet në lidhje me autorin e sulmit. Në internet sulmuesi i dyshuar u portretizua si emigrant musliman. Kjo nxiti sulm ndaj emigrantëve dhe muslimanëve. Kryeministri britanik Keir Starmer ka paralajmëruar protestuesit se do të përballen me dënime të gjata teksa ai po tenton të ndalë valët më të keqe të dhunës që Britania ka përjetuar në 13 vitet e fundit. Detyra jone e parë është të sigurohemi që komunitetet tona të jenë të sigurta, tha ai gjatë një deklarate televizive. Ata do të jenë të sigurt. Ne do të bëjmë gjithçka që të sigurohemi që policia të ketë përgjigjen e duhur, shtoi ai. Në shumë qytete protestuesit janë përleshur me policinë duke kërkuar largimin e azil kërkuesve nga vendi. Kryeministri Starmer është zotuar se të gjithë ata që po shkaktojnë trazira, po plaçkitin dyqane, po djegin makina, do të përballen me drejtësinë. Ai ka thënë se më shumë se 400 persona janë arrestuar, ndërkohë ndaj 100 protestuesve janë ngritur akuza dhe pritet që të jepen dënimet e para.